Besimin te Allahu xhele shanuhu. Pra sistemi që angazhohu, nuk e ka shpikë të rrëtë të rrëtë. Kjo është gjithë zotin e një të rrëtë. Dhe majnë në për këtë libër o përcjell udhëzim, drejtim. Me këtë libër, thotë Allahu xhele xhelaluhu, kom dallu ata që flasin shtëndën, edhe ata që flasin drejtën. Pra ne do të kujdes, mos e hubni të rrugë, mos e leni thotë që kapisën e juj t'ua drejtojë shejtani më hup. Edhe kur themi kështu, me azru vajti, Dje për shembull, pardje, nesër, pasnesër, janë shpërblime të lloja. E ke falë namazin e ditor, po, shtoje edhe duhanë nëse s'e ke falë. Nafile, deri në tetë rekate. Po mos harro se, kur gjendet njeriu keq, para Zotit xhele xhelaluhu, që do t'i mungojnë ca farze, për shifë në dhe ka në sunet. Pse falej pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? A thonë për? Jo vallah. Për krahas farzeve agjëronte edhe këto sunete. Ça ishin sunetet? Për shembull ke agjërime. Të hona të enjte. Pse ja Rasulullah? Tha në këtë ditë tha unë kom lind. El jeume vulidtu fihi. Për ditë të hona tha kom lind. Agjëroj. Tha agjëroni tha ditën e hanë, hadith tjetër pra, sepse dhe në këtë ditë edhe për të enjten shkojnë veprat tek tek Zoti xhele xhelaluhu. Edhe kur veprat e tua ngjiten tek Allahu xhele xhelaluhu, ti je i agjërueshëm. I agjërueshëm. Edhe domethënë me shumë mundësi regjistrohesh ke njerëz të xhenetit. Është kur veprat e tua ngjiten ke Allahu xhele xhelaluhu, për ditë t'hanë ti asi namaz për ditë t'hanë, asi agjërim për ditë t'hanë, asi sen. Atëherë çfarë do të ngjiten këtë për ty? Ke punu, ke hangër bukë, ke ra gjumë. Ama, nëse s'ke thonë amentu bilah, vëllai, s'ke gjumë, që kom besu Zotin. Pra, jeta jote, Puna jote, kurbani jot, namazi jot, vdekja jote të jetë vetëm për Allahun xhele xhelaluhu. Atëherë i ke në rregull të gjitha. Mes të hanës, gjitha agjërimet lehta fare. Namazet sunete i garantojnë njeriut çdo ditë nga një shtëpi në xhenet. A dini çfarë? Po pasha Allahun robi Kur ta ketë xhenetin larg, ë, nja 500 vjet larg, do të ngjojë aromën e xhenetit. O Zot, mos më fut në xhenet. Po vetëm ta shoh për së largti. Allahu xhele xhelaluhu thotë, a je ti i suneteve që i ke falë edhe farzet, po, ti ke shpi ti çdo ditë, ke disa shpi në xhenet. Po mos harro se ke të paktën 20.000 ditë, po them mesatarja, tjetër, 20.000 shpi në xhenet, 20.000 shpi, gjitha tuja, të kënaqesh aty në xhenetet e lartë, me mirësitë e Zotit xhele xhelaluhu. Se nuk do rrejsh aty, e bëna se varet, jo për Zotin. Vallaj, po t'ishin që të rrejmë aty, vallaj, mund pare nuk kishi këtu sot. Kush e di me naj burg, me naj Zoti na rujt, naj gja të keqe. Po, dhe ndalim për edhe. Edhe Allah të urdhëroni. Po vend ditë në rojë. Masani, çka kanë bajë është grup tjetër shokë? Kanë kurse e lekë. Edhe janë në Qaben e madhrushme. Ati ka vetëm i shprehje, t'u përgjigj o Zot. T'u përgjigj jam nën urdhrin tënd. Miliona njerëz, edhe prej xhematit tonë, nja pesë a gjashtë veta, nisen sonte ka ora 2 të natës, do të jenë atje ka aeroporti, Allahu inshallah t'u mundësojë haxh të pranu, edhe po ju aloj amanet atyre, në emër të gjithë juve, që të bëjnë lutje për ne atje. I kemi në xhematin tonë, inshallah Allahu ju ndihmoftë, edhe ju kam përgjigj thirrjes. Shife, si ndryshojnë gradat. Atij i përgjigjet i thirr Allahu xhele xhelaluhu, e ka ezanin ato e shpi në derë xhamisë dhe ja, ja. Ata i thirrët i tjetri, e si pretendoj që të jesh i barabartë? Shumë ma të mirë jena ne, që nuk shkojmë atje në xhami, që s'falemi. A me gojën tënde do me thonë? Po shife n'letrën në fund fare aty. Për Zotin e madh, para Allahut xhele xhelaluhu. I del njeriu një libër o vëllezër, që do të habitet kur ta shohë plot.